Sezoni veror ka filluar dhe bashkë me të edhe pushimet për shumë të famshëm të vendit tonë. Ndër të famshmet është dhe Leonora Jakupi, këngëtarja e mirënjohur, e cila ka zgjedhur që të pushojë pak ditë pranë një vendi shumë të bukur. Në pamjet që Leonora i ka servuar për fansat e saj, shihet një plazh shumë e bukur dhe e qetë. Ajo që bie në sy është veshja e Leonora Jakupit, ku duket tamam si një zonjë, duke mos ekspozuar shumë linjat e saj trupore, por duke qenë e veshur në suaza të normales. Leonora këto pamje i ka bërë publike në rrjetin e saj Instagram, ku ka marrë vëmendjen e të gjithëve. E bukur, elegante dhe me një stil të veçantë. E po kjo është Leonora Jakupi.